contento chi ti porti da curato. Me kitarën dhe mikrofonin që përhap tingujt e muzikës kudo, i pozicionuar në sheshin qendror të qytetit, prej ditësh artisti italian 28 vjeçar tërheq vëmendje me muzikën e tij. Moti me diell i përcjell energji pozitive dhe për këtë arsye ai këndon. Sarà il sole, mi sa oggi è il sole. Sot ka diell, duket kaq e thjeshtë si përgjigje, por dielli më frymëzon për të kënduar. Gjithashtu, këtu ka njerëz shumë të mirë. Marcello tregon se prej vitesh ai udhëton nëpër Europë, duke kënduar me artin e tij të rrugës dashamirësve të muzikës. Un po' di tutto, Londra. Kam kënduar në Londër, pas pandemisë kam luajtur në Spanjë, Portugali, Francë, ndërsa tani dua të këndoj përgjatë gjithë prektetit, Shqipëri, Mali i Si e të tjerë. Në Shqipëri kam vizituar Shkodrën, Tiranën dhe tani ja ku jam në Durrës. Jeta e muzikantit të rrugës nuk është as pak të lehtë, por për Marcellon, kjo është ajo që ai dëshiron të bëj edhe për shumë kohë. Mia mamma vorrebbe lavoro stabile. Però Mami im po, ajo do të donte që unë të kisha një punë stabil, por kjo për mua ka shumë rëndësi dhe më jep kënaqësi. Mendoj se është një punë e ndershme, nuk i shes askujt asgjë. Nëse dikush do të më jap diçka, i them faleminderit, nëse jo s'ka gjë. Këngët e vjetra italiane zën pjesën më të madhe të repertorit të 28 vjeçarit dhe që interpreton prej ditësh në qytetin e Durrësit me shumë dashuri.